Shumë faleminderit. Po, faleminderit zoti ministër. Në emër të dy komisioneve tona, bashkërelator janë zoti Pacaj dhe zonja Ismaili. Kush do të relatoj shkurtimisht, po zoti Pacaj, ju lutem shkurt mbi gjetjet e raportit. Atëherë, faleminderit zoti kryetar. Uroj që mos ta kem as shkurt. Atëherë, sa i përket një memë të përmbledhur, nga raportimi i Ministrisë Drejtësisë mbi mënyrën e zbatimit nga organi i prokurorisë të rekomandimeve prioritare të dhëna nga Këshilli i Ministrave në luftën kundër kriminalitetit për vitin 2024, raporti i Ministrisë Drejtësisë i paraqitur Kuvendit të Shqipërisë trajton mënyrën e zbatimit nga organet e prokurorisë të rekomandimeve prioritare të miratuara nga Këshilli i Ministrave për vitin 2024 në luftën kundër kriminalitetit. Sa i përket rekomandimeve të përgjithshme dhe zbatimit tyre, në kuadër të përmirësimit të punës së prokurorisë janë ndërmarrë masa për forcimin e rolit aktiv të prokurorit në hetime, rritjen e pavarësisë dhe përgjegjshmërisë si dhe kontrollin mbi veprimtarinë e oficerëve të policisë gjyqësore. Prokuroria e përgjithshme ka nxjerrë një sër udhëzimesh për unifikimin e praktikave dhe për orientimin e politikave institucionale. Është vënë në zbatim edhe sistemi për menaxhimin elektronik të çështjeve, ndërkohë që janë zhvilluar mbi 1500 trajnime për prokuror dhe OPG në bashkëpunim me Shkollën e Magjistraturës dhe misionet ndërkombëtare. Në luftën sa i përket luftës kundër korrupsionit, për vitin 2024 janë shënuar zhvillime të rëndësishme në këtë fushë. Është zhvilluar bashkëpunimi midis prokurorisë së përgjithshme, SPAK-ut dhe institucioneve të tjera si KLSH dhe ILDKPI. Janë regjistruar 39 procedime për korrupsion në detyrë dhe janë transferuar 67 çështje drejt SPAK me një nivel pranimi në 91%. Në luftën kundër krimit, sa i përket luftës së krimit kundër krimit të organizuar, prokuroria ka forcuar bashkëpunimin ndërinstitucional dhe ka zbatuar marrëveshjet për hetimet në fushën e narkotikëve dhe trafiqeve të paligjshme, ndërsa është konstatuar ulje e rasteve të trafikimit të narkotikëve dhe është rritur ndjeshëm numri i çështjeve për prodhimin dhe shitjen e tyre. Janë përmirësuar sistemin e monitorimit dhe është thelluar bashkëpunimi ndërkombëtar përmes Eurojust. Për sa i përket pjesës së drejtave të njerëzit dhe drejtësisë për të mitur, gjatë vitit 2024 është vërejtur rritje e ndjekjes penale për dhunën në familje dhe krimet kundër fëmijëve. Prokuroria Avash, merrem me qetësi. Megjithatë mbetet nevoja për Për vitin 2025 rekomandohet forcimi i garancive procedurale, respektimi i prezumimit të pafajësisë, përdorimi i gjerë i masave alternative dhe rritja e transparencës për qytetarët mbi të drejtat e tyre në procesin penal. Sa i përket përfundimeve, raporti tregon një progres të dukshëm në forcimin e kapaciteteve të sistemit drejtësisë penale, dhe përmirësimin e bashkëpunimit institucional. Megjithatë, mbetet nevoja për konsolidimin e integritetit profesional, rritjen e efikasitetit në hetime, përdorimin e metodave moderne teknologjike dhe forcimin e besimit të publikut te drejtësia si bazë e shtetit të së drejtës dhe integrimin evropian të vendit. Në qoftë se është e mundur zoti kryetar, do të dosha të bëj edhe 3 pyetje rreth raportit. Po. Atëherë faleminderit zoti ministër. Jo, unë edhe i di këto po, me qëra lafi. Atëherë të lutem, përbëj për publikun pra të gjithë. Vemi standard edhe për pozitën dhe për opozitën. Atëherë, cilat janë rezultatet më të dukshme që Ministria e Drejtësisë vlerëson në zbatimin e rekomandimeve prioritare për vitin 2024? Është pyetja e parë. E dyta është si e vlerëson Ministria zbatimin e marrëveshjeve ndërinstitucionale për shkëmbimin e informacionit dhe ndihmën juridike ndërkombëtare? Dhe e treta, a parashikon Ministria e Drejtësisë ndryshime ligjore në kodin e procedurës penale për përmirësimin e hetimeve dhe garantimin e të drejtave procedurale? Faleminderit. Faleminderit zoti Pacaj. Edhe për pyetjet, zoti ministër, fjala është për ju. Faleminderit për pyetjet tuaja, zoti deputet. Lidhur me rezultatet më të dukshme dhe që duhen theksuar, unë i bëra pjesë edhe të prezantimit koncis, ku do të theksoja
faktin që kemi një rritje të numrit të hetimeve të nisura kryesisht. Kemi gjithashtu rritjen më të lartë të hetimeve proaktive gjatë vitit 2024, e cila është shoqëruar me hetime paralele pasurore. Gjithashtu kemi një vlerë domethënëse të pasurive të konfiskuara, që përkon me 60% të si rritje në raport me një vit më parë, dhe gjithashtu kemi një shtim të hetimeve dhe rezultate konkrete me të pandehur edhe në çështje të korrupsionit. Kto janë sigurisht për të vlerësuar krahas punës që vazhdon në rritjen e mëtejshme të kapaciteteve si atyre të oficerëve të policisë gjyqësore, por edhe prokurorëve, qoftë të jurisdiksionit të përgjithshëm, por dhe jurisdiksionit të posaçëm. Bashkëpunimi me partnerët ndërkombëtar është një rëndësi e veçantë, jo vetëm për faktin në stadin ku ndodhet Shqipëria, si negociatore përballë Komisionit Evropian dhe vendeve anëtare, por edhe për vetë rëndësinë që ka për dimensionin gjeopolitik, sigurisë, tendencave kriminale që kërcënojnë jo vetëm Shqipërinë, por edhe më gjerë, përfshirë këtu dhe çështje të eksportuar nga zonat në konflikt dhe duke përfshirë si trafiqet e ndryshme të armëve që kërcënojnë Ballkanin Perëndimor, Europën, por edhe çështje që lidhen me terrorizmin, dhe padyshim bashkëpunimi me partnerët ndërkombëtar, kryesisht Europol dhe Eurojust, por dhe Interpol në rastin konkret, janë të një rëndësie jetike, jo vetëm për Shqipërinë, por çdo vend. Thënë kjo, sigurisht Ministria e Drejtësisë ka udhëheqjen për sa i përket bashkëpunimit jurisdiksional penal, si në drejtim të njohjes së vendimeve, në drejtim të ekstradimeve, apo dhe transferime të personave të cilët duhet përballen me drejtësinë. Patjetër, ne jemi angazhuar karshi Komisionit Evropian me detyrime përkatëse, sidomos ku flitet për piketat e ndërmjetme, që prekin në një masë madhe dhe kapitullin 23, dhe ne jemi të angazhuar, ashtu siç ka ecur deri tani shumë mirë puna me negociatat sidomos në këtë kapitull, për ta bërë të prekshme dhe angazhimin ton për përmbylljen e piketave ndërmjetme brenda vitit 2025. Lidhur me pyetjen e tretë, siç kemi anoncuar dhe më herët, padyshim krahas punës shumë të rëndësishme që po bëhet me kodin penal, ku po ecim paralelisht në dy shina. Njëra lidhet me adresimin sa më shpejt dhe brenda fatave të dakordsuar me Komisionin Evropian për linëzimin me direktivat përkatëse të identifikuara dhe si hendeqe kryesore, pra në kuadër të piketave të ndërmjetme, dhe Ministria e Drejtësisë ne kemi qarkulluar për mendim tek institucionet relevante, por dhe të partnerët tanë këto drafte, në mënyrë që përpara se të vijmë në kuvend, të kemi një draft që përputhet plotësisht me standardet dhe vlerat e EU-aki në këtë aspekt. Krahas punës që po bëhet me adresimin e piketave të ndërmjetme në kodin penal, atë ekzistues, një punë masive po vijon për kodin e ri penal, e cila sigurisht do të vijojë edhe gjatë vitit 2026, dhe kemi rreth 25 tyresa konsultimi të planifikuara dhe të cilat po ndodhin me përfshirje të trupës gjyqësore, gjyqtar, prokuror, avokat, të akademisë, të shoqërisë civile, të biznesit, secili sipas dispozitave përkatëse në kodin penal, për të dhënë kontributin e tyre. Të mos harrojmë se kodi ekzistues penal është hartuar dhe miratuar në vitin 1995 dhe kanë kaluar shumë vite që atëherë, dhe sigurisht përgjatë kësaj kohe ne kemi identifikuar problematika të ndryshme, por dhe tendenca të reja kriminale, të cilat kryesisht lidhen si me përdorimin dhe abuzimin e krime që ndodhin në teknologji, përmes teknologjisë, krimit kibernetik e tjerë. Kështu që është e domosdoshme që edhe ne të reflektojmë këto ndryshime, të përshtasim dhe evolucionin që ka pasur jurisprudenca në tërësi, duke parafruar sa më shumë me mbrojtjen dhe garanci që ka nevojë qytetarët shqiptarë.